Se ei pak nas diska. Rallve o selam. Qysh bëk në televizor temin, në emision temin, dy jetuna, bëqon. Evo... Po dalë edhon, po i ki krej. Këtë këto jenë lafe, lafe. Qysh e ka presidenti atë kanë. Lafe, lafe, me të kast. Qysh e ta e kanë? Me të kast. Jo be, Gili e ka pas. Po, me të kast. E gjena me të kast. Edhe kjo, Dafina ka pas. Lafe, lafe, u disiratëshin, u disiratëshin me... Ja qëshin janë i tjetërit tekstin. Me ministrin e punëve t'jashmi, janë konë shoqë që shtu përqafshin një farë vakti. Që të mdojle? Në, e që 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 shtu. Shumë, që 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 Qërë, do të... E më se rrë të me gra. Jo, vështë pak të rëgaj. Për shemëll, e kanë do periulla, pëtin janë pak ma nervoz, pak... Kanë periullat, po, atë në... Musi, le, bërma atë videon, se përkom qefë me jetonin, dy jetonëm i po, qitëma, qitëma. Qitëma, bala po kurashi. Ngom, po më interesën se di shka ke bon qëtu, ama po më interesën da qiqin, këtë shforcin, këtë gjermonkën. Se këtë në material edhe ma vonë me një gjermon, a gjermonkë shforci. Është e martune në Gjermani edhe ka mbi emrin e dytë Schwarz, sepse është Donika Gërvala Schwarz. Po, unë të kisha thonë, se mu më vjen keq me thirë materialin për vetën. Je, je, o e thirë unë e materialin se ma mërë menja shakebo se ti këto ditë shka e qupirë. E në vishë në kom broma për e. Vishë për e në kom broma të e ngoc ministrën e që dhëtë me potencu. Pa. Donika Gërvala Schwarz. Për të qendri. Ministrë e punëve të jashtë. Si pas gjitha gjasa, nuk jam shumë i sigurët, ish e zezë. Në është ta mundet më ne konfirmu, dikush. Jo, e shkrujna në Google, kër dole për emisionit tash. Google të thënë të pion. Jo, mujnë edhe në regjime, shkrujt edhe... Shkruje Schwarz, tani në kalzon, a i bjene zezë. Po, i kalzon i Ademi, tani Ademi në kalzon neve, tani na ju kalzon i juve. Mirova popull, emisionin 27. Kemi me njës me një material, jetoni a qupesh të ditë për... Qëre, seriosisht nuk ka faj, onë nuk e di shka ka ban, se po të më ban... Kësi befasi, po në ditë linjën se kam, ta që kam ma banë, kanë në tori. Hajde të abojna plej, që të tangojna se bashku, shka ka deshtë me thonë jetë në zëgjone, qështu? Qështu leje, se lëbish bëne plej? Duar tuaja janë të përgjakura. Në vitin 2017 keni thënë se... Prema politisht kemë pratim. Dhe keni thënë saj përket krimeve të Hashim Thaçit dhe Kadri Veselit, ndaj... Dhe antarëve të partive politike të tuaja. Ju vetëm ju rikujtoj se unë kam në shkruar marveshje para 10 vitesh me zëtërin Thaçi dhe ku është ajë tani? Zështu ja nisëm optuzhen. Pse unë nuk jam akuzuar apo presidenti Vučić? Dhe të shtu tonë nisëm. Dhe jemi konsideruar të përgjegjës për diçka, ndërkohë që... Da optuzhim ota që ja i vesel. Ndërkohë që ju pra keni ndihmuar që të akuzohet, ta shim thashi dhe Kadri Veseli për krime, sepse me dëshmit që keni mbledhur nga familjarët, nga familjarët të viktimave, pra juve ju kanë dalën në ndihmë viktimat e krimeve të kryera nga anë e Thaçit dhe Veselit. Po besoj që e dëgjuat videon e Daçiqit në Këshillën e Sigurimit, ku e falenderon Ministrën e Punëve të Jashtë me Donik Gërvalën, dhe të këfala pomoq, kështu i referohet, po që përkëthysi nuk e nëzirë në dalje, ku e falinderën dhe e përgëzën për informatat të cilat, i ka dhonë në shërbim që edhe të ngritën aktakuzat edhe mbi bazën e atyune të shkohen qëtërimtarët të anë e Hagë.
pot kalzaj ministresh e vish një gjë që najherë një jetë me bo më më lavdu dashiqi. Nashta hatri i fëmijëve nuk shabona i veprim ekstrem një drejtu kënopit, po isha më shilë në harilaq e vish ka pak boke uju kësha thonë birë në se onë më në sheher edhe me dolë publikisht nuk kësha dalë. Ti ministresh, halo e monë pozitën e ministrës e punëve të jashtë, t'ka lavdu dashiqi, e t'ka bohu ratë, e t'ka falenderu. Brenda mundësive që kam patjetër. Do të dërgoni domosdoshmë. Patjetër, brenda mundësive që kam patjetër, se sa do të merren konsiderat është temë tjetër. Do të kemi materiale që mund t'i deponosh dhe mund të luajnë rol në çështje që do të mund të trajtoheshin nga gjykata speciale dhe të zbardhëshin disa vrasje. Po, ka material, kemi kryetar të parlamentit që unë atë e quaj edhe më të turpshme, se sa faktin që Hashim Thaçi është president, kemi Kadri Veselin, shefin e shikut, gjithkush në botë e din se kush është Kadri Veseli, gjithkush e din se kush është Hashim Thaçi. Kush është Kadri Veseli? Nëse Kadri Veseli është ish koka e një organizate që ka kryer krime të rënda ndaj kundërshtarëve politik. Na tregot ku i ke dërguar këto dokumenta? Cili sistem i drejtësisë do të merret me to? Gjykata speciale? Po. Do të disa prej tyre. Prej çfarë? Prej çfarë? Pse do të pak me shpjegu këtë punën edhe poplit edhe shikusit. Ka një tri pika të cilat duhet më sqaroj. Domthonë Daçiqi është në Kombet e Bashkuara tu përball me ministren e punëve të jashtme të Republikës së Kosovës. Në atë kohë ka qenë ministri i punëve të jashtme, edhe ka provocuar shtetin e Kosovës. Serbisë. Daçiqi po. Po. Po Shfarci Kosova. Kosovën, po. Në videon e dytë materialit po thot që unë kam i dërguar. Dhe më dhënë po lidhët me ato që ky pe falenderon edhe ndëgjo ti përkthys, se prime e kam që, i mojta men. O, djem, kur kumë thonë që patriotizmi, dhe më dhënë të ashkar koha për patriotizm profesional e kumë pas pikrisht për qitë përkthysin. Dhe më dhënë përkthysi është i angazhohëm për i komeve të bashkume. Garanto se nëjtë televizionit s'ka lidhje. Aja i thot, Daçiqi i thot Shfarcit, falla ti shto si mi pomogla. Faleminderit që me ke ndihmu, që i ke qu dëshmit për krimet e kryera nga Kadri Veseli, i cili i ka vra oponentet politik. Hashim Thaçi. Hashim Thaçi dhe të tjerë. Dhe, ky nuk e qet në dalje, nuk e përmen. Publiku kanë mundësi me e këthy videon edhe me e po, se s'pjau për sëris dyherë, dhe mënë se ka bo punën mirë. Njo, po më interesan edhe diçka e tonë. Dere kur nga be qërëton? Ti e thoa shumë mirë, adin, i thoa plët dësene, s'ki nevoj me spjegu, ta shumë, dhe, me s'këqërë, ta shumë me spjegu edhe njerë video. Jo, absolutisht. Jo, ti e thoa me pas livduaj. Nuk ka problemi me të livdu, se në dëgjo, mund me të livdu. Mund rastisht në të përmenemin. Ne kemi, ne jemi të folë për struktura dhe ecë të shtetit. Po, Donika më përfaqëson mu. Po, edhe mu. Edhe ty, edhe se cilën qytetar. Po. Fatin, a din qka unë e kom një problem edhe që nuk desha më zgjuar në video, po shpejt për përmë ledhe. Ideja është që në qofë se ti ki qatë shumë vullnet për me moni pozit në qeverisje, u do është në atë botë edhe me Hashimin edhe me Isen edhe me Kadrin më ullë me negociu se ata di që do ishin ministrit. Për shumë ndo ishë ministria punë të jashme edhe diasporës, veç e kap kemë shëkja cakit së Hashimi e fanë ti e bëjke me diasporë. Dhe ma shpet e bëjke Hashimi edhe Kadrija ministrin se sa fërtori që ndërke ato pitalë ka të pej burë. I cëtë 5 minuta për. Edhe tash, ideja është që ministra Gërvala ka mujtë shumë thjesht me ofru dhe me thonë nuk kom nevoj për një pozitë sepse jëm të kapdes për me marë një pozicion edhe me pas një kerë me ashtu viju, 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 viju mi kalu kolonat edhe gjithë ju. Ideja është mos me bo dëmë të panevajshëm sepse pse e kom holdën unë me ministren është edhe këtë fakt sepse është vajza e idealista, vojza e
e njerëzve që kanë thonë, e kanë fluar edhe veten për Kosovën. E s'po të lasë ty për patriotizm, po e kanë fluar veten, vëllezërit Gërvalla, Kadrizeka, e shumë e shumë breza që kanë thonë gjithçka, e kanë thonë edhe jetën. A ku ka rshit kjo? E ku ka rshit, kjo është dhimbta më e madhe. Unë kur flas për Donikën, unë flas me zemër të thyer, sepse është vajza... Anena ka një bagash, Agnina të e bon... është të e bo sklot. Sklot. është të e bo sklot. Në gjuhë Shqipë e thujnë mot. Po, të e bo mot. Anglisht që i thujnë mot. Mot i thujnë anglisht, po shit ta të e bo. Po, edhe kjo është... Mot e vesh, Adem, vish të dija e ka marrë vesh, a e ka marrë vesh sejla materialin, vish të i po ju. Mirë, dhe më ndonë publiku e ka marrë vesh. Kjo është aja që anë mu... Ti përkëthys, kur të zonë a i ditë, kështu të pijim ka një kafe dhe... Po nuk e di, të përkëthys, si nashtë adhe, do të mu interesu si televizion me ditë, a është shqiptar. A është shqiptar. A është i kove bashkume, a i në televizion. Po edhe që është një mësonë. Një gjë interesant jetë anë mërdhë, kur pregadit shim materialin, mërdhë që ishte shumë vështirë me gjithë këtë intervjisten në për rjetet sociale. Po, e vërtet është. E vërtet është. Do me dhone, e kështë duk. Jetone e ka spjegu shumë mirë me një video, dikush e ka pas në telefon dhe të ka dërgu. Mështë e të regojamnin, se burimi. Jo, s'pja të regojamnin, por që unë edhe këtu e falendere publikisht, filova me sërqirat në Google, YouTube, ku më isha në rjetet sociale edhe nuk u gjejke dët kjo pjesa intervjisës e Donikës. Ku thët, po po, në kam i qënë që nuk jena na kundër drejtësisë dhe nuk dojna mu marrë me atë pjesë, po që kur vije nga një shikë të dëshmorëve, kja pak të kapë një farë së këldi. Edhe dëgjama, e tha, Daçiqi, tha pse, si e Mione edhe Vuçiqin hak, po e ku është sëtë Hashimi edhe të tjera. Edhe mshme, po Vadil, po mënohen edhe mi fshi gjurëmë, por një gjo. Me që unë të vina nga fshati, e kem një gjo shumë të qartë edhe për audiencën. Për para kanë thonë, në qofë se shtin krytë, mund është me nëzirë me fjallë. A në qofë se shtin fjallën, me krytë. Kry. Donika Gërvalla i ka shti fjallët me krytë ku me nëzirë. Evropian të majnë menë, ata shkrujnë, na përshfaqën budalakë. Por kjo ose ka dëshmu, ose duhet të dëshmojnë në gjukatën speciale. Se u zhatëm shumë për të ikit, po... Për të regu që për shemë njerëzit në filim, disa ushtarë të që kësë të u livdu në për mahala, e kom bo këto, e kom bo këto... Kam bo dëmë të madhë. Ju mërë edhe bëjshin libra, e i mërë një qunë, njerë ndër ata ka konë edhe ashim kë Ramush Aradinaj. Po. Se ka... Ajdi që kemi na, jetoni thot... I kom shu shuflok, a i thot, kër i kam shu shuflok, e ka silë. E ka silë. Ja shtonë edhe... Qa të silët, ja shtonë. Ja shtonë. Kër a shkura mushi, ka ndonë, a i ke shkru shtonë liber, ka më të mërë. Pa. A i ke kalëzhu shtonë filanodën, opa. Pa. Dë më ndonë, kjo është hala ma e rëndë, sepse, në gjëmë, debat televiziv, debatet televizive, edhe kjo i jona... O është përgjësi publike, që mundet me umarë edhe prej gjyqit. Si bazë, do më gjdo video material, Haga e ka marrë dhe intervjistë. Si do mësë, Fatin Paqët du në ndërprej, si do mësë kur vije nga institucione serioze, kredibile, që është alësate. Do më do të bëjmë kujdes, por me gjithë atër në amënuam e kanë të kujdes shumë edhe mu përshfaq ato që jënë thanë me zë e figurë dhe na nuk pëdojna asë mi gjiku, por mi rishfaq, javlin. Na emisioni jonë, ashtë në Breaking News, në Break-in News, edhe do ketë loj-loj tema nga shtatori me sezonin e ri, sepse ne s'kemi ndërprej sezon hiq, do me dhanë emisionet kam vazhdu, nga shtatori do meremi, sepse qëllimi emisionit ashtë meremi me kësi loj materiale, po une du me lidh... Që e kitha shtrafave? Du me lidh materialin jetën që vjen në vazhdim, du me lidh me një... Jo, ja, rria dhe mëse vijën e vetët të kamera. Ndu me lidhë me... Po ledhe, me ledhe, se të me të zgjedhë, ledhe, ledhe. Qysh i thënë një të saj? Tipel. Tipel, Adem, a i thënë dipla, qysh? Apo? Jo me dë, a? Prit, jet, dipla, prit, prit, a, okej. A, merë, merë. Prit, hajtë, hajtë, Adem, hajtë. Merë, s'ki nevoj që Ademi... Që, Adem? Që? Që kjo popull i doshur, me që pak të që? Dhe, mësë Dipël. Dipël. Lipli. Dëmonë që të janë tiplat që e mojnë
Gjithçka. Gjithçka e mojnë për shembull klimën në përmur, çto janë bashkë klimë, se janë të vogla. Po. Çi ke shrofi, a ka një sot dipall. Lëshua ë materiale. Selo, lëshua qysh. Domethënë, a ke zbuluar ndonë sen përveç Viagrës? As rrëmoj sa nuk prodhojnë avadet. Domon përveç Viagrës që ka zbuluaj i gostivorit. Valet po. Në pse ja pëlqen. Edhe e kish pas nis për zemër diçka, po ndo këtë e kish pas dalë për... I kish pas dalë, që kish pas dalë. Ai ka desh me boni zbulim e pokal, po ka bon zbulim hala më të madh. Po, që e kështë dim la milion të ban atë, me miliona. E ndjeki materialin se në lëshua me rruju se ka dhe zonë. Ngo qëta, kjo është Arturi, po pa Arturin zdi shemish me bo. Në vitin e 1958, kjo ka zbëllu tiplan ose kundin që i thojnë dhe. Kjo plastika e vogël e ka ndru që shponot në industrinë ndërtimit për 360 shalë. Qëthashtu e ka mundësu për me njitë senet në murit të betonit. Kjo është shpika më rëndësishme e gjermande në shekullin 20. Jeta. Kjo e fatin fatë se më do me analizu pak si to. Para mëna, jenë konë protagonist në luftën dytë bëtnore. I kanë pas një mëri të lashësh. Halo kanë të lashë, e pi luftës. Po, shumë. Shumë. Po edhe i karon men me zbulu, jo kjo është... Ti që që tiplën, ha? Po, i karon dër men me zbulu tiplën. E ka zbulu Mercedesin, Favet, Opel. Mos më reklam se i shitën shumë. Po, i arritëm shumë. I arritëm sikur shumë. Mercedesin, shtilin, krejt, qka... Maqinit e mloj. Krejt, qka... Ja, ja, qëtu njës? Që? Qërë qëtu? Që qëtu cëllë? Qëtu ka njës? Do mund zbulu... S'kena zbulu... Ja, në këna zbulu Viagrën. Veç, faqet zeza, brez. Do mund dipla, dipla... E kësë përdo me dë? Po na i thena dipla. Me gjo, që sheki emnin, ne zme din, a me gjithë fort, a me gjithë but. Qërë? A me në... Qërë, qërë shka ka zbëllu, Gjermani? Do në ti, për i me e kam, s'mu ka kujtu mu që tërë se pa e zbëllu unë se kështë e kam. Pa s'tu ka kujtu dhe. Sigurai, hajtë është altira i blogën, që sheki emnin, me gjo, ne zme din, me gjithë fort, a me gjithë fort, me në, me në, me në, me në, me në. Që kështë diplën, e ka letësu komplet procesin. Edhe procesi i ndërtimit për diplës, se për i me e kam qërë qëto drita, qëto kret janë me tipla. Po, me tipla. Qo pak, Adem, qo pak nëllë. Qo pak nëllë, ka mire në të të shurë. Drita që rrinë. Qëri dritat, ka të rrinë publikët. Që rrinë janë kret me tipla. Sela, qëtë. Qëtë ndale që. Drita, që kja drit nuk kish mujt me najt pas bulimin e tiplës. Që, kësërë, që, krejt me tipla janë. Krejt senet tjeshta, apo që janë shumë të rëndësishme dhe dhe mazdoshme. Po, boli doshër, njës një në menu me zbulu tiplën, mëse zbuluane se ka zbuluaj, ti ministre, ish ministre e punve tjashme, se tash nuk e di që ka është Shvarci. Jo, është aktualisht ministre e punve tjashme. A e ka përunda i njoje për Kosovën? Dy si qafshot? Jo, si kërështë dy si qafshot. Jo, nuk e ka pru fatkesisht asë një njoje, kjo është edhe mshme. Mësile, me të si të nguzër të lejzesh. Me një të ku, hu, hu, hu. Si këta traktorat, a e ke po të traktorat që janë me qëkërë. Vetë vendosje, në tina këve që janë i tuhuhu, nuk po plasë për vetë vendosje. Ja, nuk e kam me vetë vendosje, sepse ke nuk i përket vetë vendosjes, kjo vjen nga radhët e Guzza. A, të Guzza janë, a? Po, nuk ka të bëjnë me vetë vendosje. Valaj ka Guzzu, pas ka Guzzu. Ja, ka Guzzu, valaj, në gërini muhe, në gërini... Nuk ka të bëjnë me... Ministre, Guzza në rënaj tipëll, kur të dush me folë në i sen pali dhe bilim në reqë në i sen të sfija. Jo me bilim mojë në guj. Bilim mojë që shu që... Se duke mojë të në guj tiplën me në i sen... Ko shonë që mund është me pështu, mështë me folë pali dhe. Po mund është me pështu. E vërtit, e vërtit. Do me thonë, jeton. Qka do me thonë? Shumë është interesant e këna njësë me politikë, me tipëll. Po e... O, se u prejta. Prejti që pa? U prejta, fatil u prejta. Ska lidi, a vetë të jepë një ti... Ne asë... Të jepë një tipëll. Të jepë një tipëll. Veq pa, ku me dollë, se lëm veq pa. Qëtu? Rëqë ashtu. A veq a ki? Besimi mi ka folë, vlave mi ka pronë për Zvicrës. Pa. Këto janë gjant, mjant, fatikat. Pa. Vlave jam e falenderoj, se kur vim për gërbet, ne o morëm ka një barë. A vë
Vlau, vlau, paka, paka. Ma pak, vlavi jam është ma... Vlavi, këshirë me mu shgoje, në kështë gjega po, e ka po në, mu shëtë mene gjega pru, atë farë gjiklasë në re, pati ka t'i ka pru. Na, qëto mund si i kjena, qëto, ati t'i qishë dhërata, pi vlavit. A të këshirëm, të këshirëm? A të këshirëm, kriministri, ka dollë në për, që po thojnë, ka dollë në për rjetë. Hiq në se lë pak të shojmë, hiq në pak, neve dhe dhe. Të shojmë komplet? Po thot, kriministri i paska ze gena, me gena, një mije, në alë fakt që këtu për të akëshirë të lezojnë, 1820 euro patika. Qa më marke, ze gen? Zegna. Zegna, zegna. Po s'pedivën e të ashtë, zegna që ashtu, light, gray, switch, sneakers, zegna. Sela, nëse mund është që ti këtu përmanë, se që të në neve, që ta diskutojnë, po. Jetan, diqyrë si kur njafsh me pëmdukën këto foret. Ani be hoxani. Ani be hoxani. Ski, qka? Në pëmdukën pak si, nëse mund është në e qëtërë këtu, nëse mund është në, sela, se ala jarë për bushinit, o sela. Po, që e qiti, qiti. Jo, e diri, a di kërdi shpidetit, e që të vojnë vesh të halau për ujit është të shkruu, shumë. Selo, mës janë të të bollë të ju. Mira, sa? E, po, mirë. Zegna. Zegna. Dëmonë, mu për më duken qëto editat që pithojnë të arinia, këto montajat për më duken pak njashme, edhe faqja që e ka postu, po ti urnona i se në komentës se ki qepë, jo, në kam qërë shram. Ki qërë kam me komentua, ma diçka në fund kam e të kallëzu të një. Qërë shka, që kam e nej, onë, që kam e nej onë, edhe e kumë thonë edhe në disa rrete zhëshnore, kështu. Problemin matë madhon me politikanë e kam, që ka pishtyjen me marë tonë këtë sikletë për mi marë fatët tonë andorë, që mënaj nëreq jetën eve edhe mënaj lullu. Je që e paska nëreq. Edhe kjo më bënë me dyshu shumë, që që thashtë dhe ma heret edhe po e përzeris prapë, që e ka thonë Churchill një gjërë shumë bukur, dhe politikanë duhet në rohen gjithmonë dhe për vetën në arsye, sikur. Fëmijëve që janë rëmë pampersë, veç ku ta bëjnë mëtë. Po, e tash, problemi është, për mu nuk ka fare rëndësi, qëfar patika ti mundësh me pasë madhë. Mën është me shku edhe në sandale, nuk ka fare rëndësi. Që shakona ja, vazhdo, që shakona ja fjalla, krye ministra, krye shërptor. Po. Dhe va krye shërptor, jo një ka 1.820 dolar patikat. Patikat. Qaj pas ke patikat e mira, ku i ke bleee. Problemi është që, qka na përqen kë krye minister me këto patika 1.820 dolar, me një ven ku GDP-ja për kokë banore nuk e di sakë së është, po duke e marë një mas krasimore me rajonin, GDP-ja duhet tjetë e ollëta dhe këto nuk është... Një fukaralak i skajshëm. I skajshëm, edhe kryeministin e kena me 1.820 euro patike. A qëto patike, qare nuk kanë pa qunë qenef, si kur të patikat e 20 euro. Si kur të besimit, që? Po, si kur besimit. Njëta. Ose si kur të halimit nuk o fara rëndësie, kuptaj. Patikat e besimit. Ideja është që këta kryesisht politikanë vinë në pushtet, veç për qitë fakt, mu dalu edhe mu diferencu me qëto marka. Qështë dhe kjaj, hajde ama votën se onë e përdu me të nërej që jetën ty. Jetën, avdhe. O të lutën ama votën se onë e të nërej që jetën ty. Tak votën. Tak jetën ty, vetit. 1.200 marka. 1.820. Jo, primer kam, unë dyshoj, se në gjemë këto janë të pa me këto punë të këto, apetin janë të pa me këto montajat, nuk kam montajat, po e kam fjallin këto krasimet. Po. Këtu të na, jenë përqesh kryeministra, zavens kryeministra, Artan Grubi, ajtjetri tri përveshjen. Po këta dhëtë me kuptu një diqka që shë thash edhe maherët. Sa vlejnë patika, provani me zbulu në ajtë tipëll. Në ajtë tipëll. Se me një tipëll ketë... Finansojnë idion të ri që e ka në ide interesantë. Po. Që mujna me dëpërtu. Për shemëll, pa doshtë me i ban reklam, një djallë në Gjilan ishte të prodhu një dronë, që ja kishtë në emnin interesantë, si kur bodyguard diqka,
edhe për publikun, po do të gjej materialin edhe do të lëshoj në videon. E flasën. Jo, do të lëshoj në videon. Ishte shumë interesant që droni detekton njeriu nëse është arm, nëse është nervoz, nëse është të sulmu. Po. Domthon ka shku çaj shfell me programim që droni bodyguard në një kallablak me njerëz e vrenë që dikush ka arm. Edhe njerëzit të cilët e shohin videon, e shohin që filan fistekun midis njerëzve ka armën, edhe ka një shqetësim të brendshëm. Po, e identifikon. Domthon, kryeminist, financo ide të mira dhe financo shiti patikat. Domthon, dil shitin online. Jo, bre, dhe bën mimajt. Ja, besimin i parë, po ashtu. Jo, bre, se bën edhe mimajt edhe 2000 euro, leti madh. Po, let menon për popullin në përgjithësi. Edhe ky do të bën jetë cilësore. Po të bëjna bashkë jetën cilësore. Bashkë jetën. Që kjo është qëllim. Ta mojna mesin që the keni. Po, ta mojna. Jo mesin në futbol, po mesin. Do ma tjetë mesi i fort. Po. Ska në mundësi edhe në mi bleni par patika. Në ashtë ajo 1820 euro. Pa, 1120 euro. Po, 120 euro. Se rina në kom gjithë ditën e gotë, me smetar dhe i rakom. E vërtet. Punojna. E vërtet. Edhe punëturi le... Letë mund mi... Që punda në ndërtim të arimi, bledhe si këpukëca është gjenarë. Shove ato nuk ka rakovac, ose mati... Nuk ka rakovac, të po këtu. Mati se ke lëshu. Qërë e tanë? Pa. Selo. Të na thojnë traf të shi në kolomaq. Traf shi në kolomaq, bashkë. Këtina i ka ra shi në kolomaq, po edhe njëndit i kishë ra shi në kolomaq, atina në fakt i kishë ra shi në së gjokë. Hajde. Selo, hiqe kryeministrin e krytëm, lëshua atina që i kishro shiju në së gjukë. Ha? Qërë e ta? Midis marketit, jaroni ahi. Rahmetit të kënotë. Edhe, qërë, vap, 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 vap. Ashtë të e hongër. Qërë pati që dëshmonë kja se përshosë të flamurë në Kosovës, Me që edhe qeheni për dërën qëta së gjukë, me që i ko ka së gjukë cilësurë. Po kjo në market Kosovës është 3 euro. Dakor, dakor, po market Kosovës mund të ketë edhe së gjukë të importumë. Maqionisë. Po qërë ku e ka së gjithë, e ka ditë. E ka ditë. E ka ditë. Kualitet e kina së gjukë. Që duhet mi hongër produktet vendurë. Dhe e ka hongër produktin vendurë. Qërë, për e me e ka maja është kofshë dhe nuk e di, në vetin ne kemi pak ngeqë si shoqni të puna e kofshëve. Kë kodit civili kryeministrit tanë që dheke zbonët në përruhët është ka këtë hoxalartë, kryeministri jëtë është taj. Po, patë. Që dheke zbonët kodit civili, më duke të i përfshinë kodin civili, janë përfshinë edhe kofshët bashkë me këto ligjet tjera me s'ti përmeni. Pa i kryeministri dheke zbonët, kje zbonët aja. O kryeministri, anë i banë naj qendrët mirë për qenë mësë në t'hine për marketa me hongërës gjukin të një me bleone aty me të helmu, se di ma ka vakcina. E vërtit është fatil, por që veç kryeministri, unë menaj që duhet jem edhe racional, po nuk është këtë problemet e kryeministri. Selo, atë thash përshëtër, atë thash si ta përmeni kryeministri në gnale. Jo, nuk është problemet e kryeministri. Nuk është problemet e kryeministri. Jo, për një me po. Do me mbrojnë këtë rasë, sepse kjo varet shumë edhe për kryetarëve të komunave, që duhet... Pa këtë institucione ka, po? Po që shumë a shumë varet për kryetarëve të komunave, që duhet të bëhen qendra strejmore të qendrëve dhe të kastrohen, që është dhe kaj, me gjithë dhe nuk përna... Nuk përna asin qendrë, ta me si tredhëni, po përna hojnë. Nuk do të vishmi kastro, do të mi edhe vakcinën, mi janë gjitha të në vesh, mu diti kojta. Edhe nuk është vesh faj i qeveri, se najna mësu vishme gjithë të fajnë të qeveria, po ka shumë hall kazin gjërore që më rinë deri të qenin market me përzgjedhë produktin me dorë, me hongër live. Po, po, nësa arën e diplën. Naj tipël me... Tipëllën, diplo, diplo, diplo. Me zbëllu. O, tipëllën e ka zbëllu, për naj diçka, që shtu diçka. I qëma për qëta së gjukë se më gërdite, kur përshëje të unë më duke që së gjukë. Po më jëllët me hongër. Po më jëllët me hongër. Tipëllën. O, se lo, sa minuta e në bo? 30. Koko. Po shko në ora shpeta? Po jetan, une vishë të shletu, edhe posh kështu në thujza, mënë me konë fake news, që kja që ka këna me pata është, po më duke interesant, qërë kjo ardhja e FBI-es, CIA-es, CIA-es, NATO-es, sot më duke të ardhë
edhe në shef zënë sekretari i NATO-s. I NATO-s, Knina. Se në sigur në emërtim, por që... Zënë si i Sotelbergit. Po. Se në hala e moj menë Sotelbergit, zi Andru. Po, jemi të Vesliklarki. Të Vesliklarki e në halana. Kishardhë me folë gjithka për ure në Mitrovicës. Po, Macron... Emmanuel Macron. Macron. E ishtë një lajmë qërë një televizion këtë në Republikën e Macedonisë ka postullë. Shohë pak, veç pak të shohëjmë nësë. Se kemë dërmen me diskutu shumë se di më shka punë, po... Po, e, në uliot... Media franceze thujnë Macron, dhe më thonë në thujza aratiste... Media franceze? Po... Dhe më taj referohen media franceze? Aratiset në Serbi përshka këtë krizës politikën e Francë. Qika që ishte me Macron se përdu me pyt jetonin diqka? Këto janë lojme që zbën mi gjujtë. Këto janë lojme që zbën mi gjujtë, po edhe me si ledzani fort. Hiqe, Macronin se s'pëndë shkoj ka heqë me ftyrën e tina. Pa. Jeton, shkëtë mërmenja, se na nuk dujna me full senet mlaja, adhe mi trishtu këto... Jo, për tipla, për senet... Pa, jo, për tipla, senet edhe... Thjeshta. Thjeshta, po. Shkurt, para se me shkurt na të ata që ndihmojnë marketingun, dëmon emisionin edhe televizion e lëcat për të bë punën e vetë, nështë kryesisht janë bizneset edhe reklamat, të regom, a pa njën në i farë, me këto ardhjet, me këto, në i farë, era, se ndëgjëm... Se që nuk njën era, Covid-in e gjithë. E kam fjallën, mos pëndin era në i farë zëni, në i farë horte, në i farë që regullimi. Po, po, që e vishë pak, jetoni dhe përshkojnë në marketing. Diçka, na e thame dhe emision në galum, kur vjen O'Brien në Balkan, kryesisht militantat gëzohen. Në fakt, nuk s'jel haberet mira. Po, mas marketingu. Tipla, tipla. Me qenë ka tipla. Tiplat. Marketing. Populli doshur, emisionin 27, jemi ka fundi në strugë jetën një djallë një burë. Ko që a i vjetën? Djallë burë. Djallë burë. E ka provu me ba një farë fiskulture dhe ka rritë. Përbër mirësi, që ashtë mirë me e cekë, se njerëzit nuk përkuptojnë, për shemëll, a i ka notu një 23 km, 24, dhe ka ba përbër mirësi. Edhe tash njerëzit të më pytëshin si e ka ba përbër mirësi. Kur ka nëtu, edhe mediat kanë shku live, poshte kanë qitë një GoFund, të cilin njerëzit kanë mujtë me dënu pare. Këta për spjegoj për arësye, sepse kur bëhen që to, jo po në tonë, jo po shkonë me biciklet, jo adi, është primes svidë, se 23 km, një gati 53 vjeqar, 52 vjeqar. Me kërë, mi kalu lodhët njëre. Lodhët, a i ka nëtu. Hajtë të këqyrën pak materialin, në full screen tani, të regoj për shka ideja. Ergin Borova, 54 vjeç, notoj 23 km në liqenin e Ohrit për bamirësi. Notin e filloj në orën 5:17 minuta në mëngjes nga muzeu mbi uja Fërshë Naumit për të përfunduar atë rreth orës 13:30 minuta tek plazhi qytetit në Strug. Ky veprim i rrallë dhe një sipërmarrje me sakrificat të mëdha personale të 54 vjeçarit i notimit maraton që zgjati mbi 7 orë pa ndërprerje bëhet si akt për mbështetje të një qendre ditore për fëmijë me nevoja të veçanta. Do më thonë, e kuptova jetan. 53 vjet, 23 km ka notu edhe ka pas... Sepse të ishin njerëzit si bëhet donacionin të notu. Jo, bëhet një veprim, i caktum, i veçant, edhe ti e qetë një sfid për veti, se përshama është sfid për ato, po a i një loj sakrifice e bënë, dhe aty pastaj njerëzit janë do linqe që muin me donu për atë qendrën, dhe ka bënë... Me dhuru. Me dhuru dhe me donu, ka bënë shumë punë të mirë. Dhe bënë ka pasë dhe aktivitetet tjera të pikrish për këtë qendrën, dikush i ka gra bicikletave 100 km, dikush ka vrapu me kilometrë me, e cila ka përmbyllë qëta, Ergin, respekte për ty, unë e lëshova këtë material, sepse me një video, gjatë këtine ditve, do e sfidoj pak kryetarin e Qajirit, do e baj edhone një sfid, po jo për bëmirësi, po për me sfidu
kryetarin e komunës, edhe nëse s'mundet, duhet me dhanë përgjegje pse s'po mund me bë që ato që sfidojune. Jeton, hajde pak të reklamojnë ato rjetet sociale. Mi që mi kisha, më saroni me bo share në sesin rjetë social që ju mundeni në Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, e të tjera, se jenë bo shumë rritë sociale, duke bëshe, në ndimoni shumë, mos e kërkoni emisionin Breaking News në kanal të veçantë, sepse Breaking News është brenda për brenda kanalit e Alsatit në YouTube, dhe atë e mund të gjeni. Deri në emisionin tjetër, në nshkruje. Tipla! Miru pafshim. Tiplën. Me tipën mbëllë.